Një fush një 6 muajshe vdish mbrëm nga flakët në Tiran. Ngjarja tronditëse ndodhi në mesnat në zonën e Alidemit pranë maternitetit të ri. Zjarri përfshiu një shtëpi ku jetonte foshnja bashkë me gjyshen. Ajo ka arritur ta nxjerrë foshnjën të gjallë nga shtëpia, por ai nuk ka mundur të mbijetojë djegjes së shkallës së rëndë dhe përpashoi ka ndëruar jetë në spital. Ndërsa gruaja mësohet se është në gjendje të mirë. Forcat policore bashkë me ekipet zjarfikse kanë vënë në kontroll flakët, por tragjedia nuk mundi të shmangej. Për më tepër informacione do të na përcjell kolegu Edison Vatnika. Edison, mirëmëngjes. Cili ka qenë shkaku i rënjes së zjarrit që më pas ka çuar në këtë tragjedi duke i marrë jetën foshnjës si 6 muajshe? Mirëmëngjes Erisa, në fakt zjarri i cili ka rënë në orët e para të mëngjesit të kësaj të premte prodhoi një viktim, një foshnjë 6 muajshe e cila banonte me gjyshin e vet në zonën Ganidomi në zonën e quajtur Alidemi. Në fakt si shikohet edhe nga pamjet e siguruara nga operatori Erton Çeçi, duket që banesa në fjalë pra është një banesë dy kaqe e amortizuar në pjesën e sipërme të saj. Ka qenë zjarri fillimisht dyshohet këtë rënë në pjesën e poshtme, pra në pjesën e budrumit të kësaj banese nga një bombul gazi, pra ka qenë provokim një bombule gazi e cila ka provokuar edhe gjithë ngjarjen e rëndë. Për sa i përket situatës së cila ndodhi brenda banesës, ka qenë gjyshe së bashku me foshnjën 6 muajshe, të cilët ndodheshin brenda kësaj banese, ndërsa nëna e foshnjës nuk ndodhej aty. Ka filluar fillimisht zjarri në pjesën e poshtme të banesës, pra në pjesën e budrumit, dhe më pas është përhapur edhe me shpejtësi, pra duke marrë orëndi që ishin brenda saj, duke marrë flakë dhe kështu duke zhvilluar edhe më shumë flakët e zjarrit, duke mbritur deri në katin e dytë. Në fakt kanë qenë lajmërimet e banorëve të zonës pasi ka plot pallate përreth banesës, të cilat kanë sapo kanë parë tymi, pra që po dilte, janë njoftuar forcat zjarfikse dhe më pas është bërë mundur edhe nxjerrja e gjyshes, pra e të moshuarës, por në fakt nuk është arritur të dalë në kohë dhe foshnja, por kanë ardhur forcat zjarfikse, kanë qenë forcat zjarfikse të cilat kanë arritur të nxjerrin foshnjës nga banesa duke dërguar në spital, por ajo ka ndruar jetë si pasoj e asfiksis. Sigurisht është një ngjarje e rënd, ajo e ndodhur në fakt edhe në zonën e Alidemit, pasi është dashur që forcat zjarfikse të punojnë me mjetet të forta për të qarë murin, si shikohet në pamje, pasi ka qenë e pamundur hyrje në përmjet dhomave të tjera të banesës, është dashur varre dhe mjetet të forta për të krijuar një pjesë hapësire dhe për të pasur mundësi që forcat zjarfikse të futeshin brenda banesës dhe për të shuar kështu flakët. Ka qenë një luftë me flakët për rreth, mund të themi për rreth një orë për forcat zjarfikse, pasi kanë qenë flakët të cilët kanë përpirë çdo gjë dhe herë pas here sipas edhe burime riaktivizoheshin duke marrë edhe orën ditë të tjera dhe por është bërë i mundur izolimi i menjëhershëm, pra pas 60 minutash, por fatkeqësisht duke prodhuar një viktimë. E qertë, Edison, të falenderoj, punë të mbarë.